Përshëndetje, jemi mbledhur për konferencën me gazetarët të kryetarit të Partisë Demokratike, profesor Dr. Sali Berisha, i cili ndodhet në shtëpinë e tij, ndërkohë që unë me gazetarët jemi në selinë e Partisë Demokratike. Fjala për profesor Dr. Sali Berishën. Mirëdita dhe përshëndetjet në të përzemërta për ju, gazetarë dhe gazetarë të pranishëm. Në selinë e Partisë Demokratike, qytetarë dhe qytetarë shqiptar që ndjekin këtë konferencë shtypi me ju. Së pari, dua edhe një herë të përsëris thirrjen time dhe të Partisë Demokratike për çdo demokratë e demokrat, për çdo opozitare dhe opozitar të vërtet, për çdo qytetar dhe qytetar shqiptar, që beson tek vota e lirë, që beson se vullneti i tij duhet të respektohet, që beson te kushtetuta dhe shteti ligjor, që beson se Edi Rama në të gjithë qenjen e tij është një armik i egër i votës së lirë, është një armik i egër i shtetit ligjor dhe demokracisë, se ai ka instaluar në Shqipëri autokracinë elektorale, në të cilën me industrinë e blerjes votës, me shtetin e tij elektoral, me makinerin gjigande të friksimit të zgjedhësve, kontrollon një lloj si diktaturat ideologjike vullnetin e qytetarëve shqiptar. Thirrja ime është ditën e hënë në orat 18:00 të gjithë marshim në Tiranë për të drejtat tona më themelore, për një qeveri teknike dhe zgjedhje të drejta kundër dhunës, ndaj opozitës dhe arrestimeve politike, kundër vjedhjeve të pashemullta në historinë e këtij vendi, nga personalisht Edi Rama dhe klani i tij kriminal, kundër narkoshtetit që ka shtruar Shqipërinë në protektorat të mafjes më të keqe të Europës. Kjo protest është protest që buron nga idealet dhe ndërgjegja e çdo qytetari shqiptar, por dhe çdo patrioti që e don kombin shqiptar dhe që e don Shqipërinë. Çdo shqiptar i patriot që s'mund pajtohet kurr me qëndrimet prej Argatit, Beogradit, Edi Ramës, ndaj Kosovës, për pjekët e ti, për shpërbërjen e Republikës Kosovës dhe ndarjen e saj,
për pjekin e ti, për i vendosin e hegemonisë serbe në rajon, një projekt i mirëfillt ruso-serb, izolimin që a i bëri Kosovës, dhe së fundi, thikën e të mërshme, që kërkoj tifus, vlerës më supreme që ka kombi shqiptar, vlerës së tolerancës fetare dhe bashkëpunimit ndërfetar, duke krijuar shtetin e parë islamik në Europë, njoftim që bëri në organizatën e Kombeve të Bashkuara, ku paraqit si Ajetullah Ramullahu dhe mahniti audiencën me atë që ndigjuan, por që në fakt kishte vetëm qëllimet më të liga, më djallëzore të veta dhe të Beogradit ndaj shqiptarve, qëllimet mafioze të një banke dhe pasaportave diplomatike për klanet e drogës, krimit, shqiptar dhe ndërkombëtar, qytetar dhe qytetare, ditë e hënë, ora 18, është radha jonë, është radha e guximit tonë, është radha e idealeve tona, është radha e fitores sonë, ndaj dhe juftoj nga të katër anët e vendit, por dhe vendeve tjera, të bashkohemi në Tiranë në marshimin tonë për qeveri teknike, zgjedhjet lira, një Shqipëri pa burgje dhe përsekutime politike. Faleminderit. Faleminderit, doktor Berisha. Kalojmë tek pyetjet. Zoti Berisha, Osman Stafa, News 24, kam dy pyetje. Në fakt, protestat e Partisë Demokratike ndër vite kanë qenë nga më të ndryshmet, por në momentin kur janë organizuar në Tiranë, protestat janë organizuar përpara kryeministrisë, pra për të mbushur bulevardin Dëshmorët e Kombit. Ndërkohë, kjo mund të jetë ndër të parat protesta ku ju kërkoni qytetarëve nga gjithë Shqipëria të bashkohen në Tiranë, jo përpara kryeministrisë, pra por të bllokojnë Tiranën në rrugët e Tiranës. Çfarë ka ndryshe kjo protestë, zoti Berisha, që po bëhet duke paralizuar gjithë Tiranën? Skenarin e sakt të kësaj proteste do ta mirni vesh ditën e hënë në ora 18. Po, në tërsi është konceptuar si një protest në të cilën qytetarët me protestën e tyre i tregoi regjimit se janë zotër të këtij vendi. Dhe pyetja e dytë, në fakt ju prej kohësh keni bërë thirrje ose si synim të opozitës qeverinë teknike, e cila ka marrë si përgjigje nga eksponent Partisë Socialiste një jo. Sa vendosur është Partia Demokratike për të arritur dhe a mendoni ju se do arrini të detyroni kryeministrin Edi Rama për t'ju dhënë juve qeverinë teknike pa Ramën kryeministër? Osman, më së pari, kur shpall një kauzë, duhet të jesh i sigurt, i ndershëm, i qartë, se ajo është një kauzë e drejtë. Dhe unë besoj se sot nuk ka shqiptar
të ndershëm, shqiptar që është për respektimin e votës lirë, që beson se Edi Rama lejon zgjedhjet e lira, që mohon se Edi Rama ka krijuar një industri gjigande të blerjes së votës, një makineri gjigande të friksimit me patronazhistët terroristë elektoral, me banditët, vrasit, trafikantët dhe mekanizma tjerë të friksimit të qytetarëve. Pra, kjo është një kauzë drejt për cilën ja vlen të luftosh dhe të sakrifikosh me të gjithë forcën për realizimin e saj. Ne jemi të bindur se Edi Rama nuk e don këtë gjë, por ju garantoj se ne nuk do të heqim kurrë dorë prej saj. Kjo është e vërteta. Faleminderit. Pra, marr pak më veças. Ne kemi këtë mision kryesor. Është e drejtë. Është shumë e drejtë që populli opozitar të pres nga opozita mbrojtjen e votës. Por një opozitë demokratike nuk merr përsipër kur mbrojtjen me armë. Një opozitë demokratike merr përsipër mbrojtjen me metoda demokratike. Dhe ne garantojmë se pa qeveri teknike, vota e qytetarëve ka vdekur para se të hynë kuti. Ndaj dhe si një përpjekje të madhe qytetare dhe opozitare për mbrojtjen e votës shqiptarëve, le të shkojmë në qeveri teknike si të shkon Greqia, çdo zgjedhje dhe disa vende të tjera, të cilat i kanë harruar problemet elektorale, duhet shkojë dhe Shqipëria në këtë drejtim në interesin më të mirë të paqes, stabilitetit në Shqipëri dhe zhvillim në saj. Dhe një kuriozitet fundit, zoti Berisha, ditën e hënë orën 18, a do të ketë fjalime, do të jetë një protest me fjalime? Ditën e hanë në ora 18, fjallën e ka qytetari, fjallën e kanë politikant. E kanë qytetarë, më fani. Ata janë politikant, ata janë zotërit e Tiranës. Një dy. Isa Mizyra nga Ora News. Teoria e politikës dhe e shtetit është se dhuna është monopol i shtetit. Ditën e hënë do të respektohet kjo teori nga ana e Partisë Demokratike, opozitës dhe qytetarëve? Faleminderit. Isa, mos u fut në doktrinat e shtetit se ka shtete terroriste, ka shtete demokratike, ka narkoshtete dhe janë shtetet të ndryshme. Ajo që qytetarë do të bëjnë ditën e hënë, do të tregojnë guximin, do të shprehin revoltën e tyre me të gjitha mjetet e mosbindjes civile. Zoti Berisha, Armal Rizaj nga Syri Televizion, kam një pyetje. Ju lajmëroni antarë, simpatizantë dhe qytetarë që nga e gjithë Shqipëria ditën e hënë orën 18 të jenë në Tiranë, të nisin mosbindjen civile nga kryeministria në rrugë të ndryshme të vendit. Duke bërë këtë thirrje, ju i bëni edhe një paralajmërim policisë e cila ka nisur për të marrë masat se takon kësaj proteste. Por ju keni një mesazh për policinë dhe se kush do të merret nga opozita, nga Selia Blu me mbarvajtjen e kësaj proteste, duke parë se thirrjet për mosbindjen civile mund të shkojnë edhe në përplasje të shumta atë ditë.
Mjera ju që provokon qytetarët dhe zemrimin e tyre. Ky është mesazhi im për çdo provokator, narko komisar apo narko policë apo narko zyrtar. Besoj se kjo ishte përgjigja për ta. Zoti Berisha, Ardit Hoxha, Euronews. Tok fjalëshin që përdorët juve sot, por që në fakt është përdorur edhe nga drejtues tjerë të Partisë Demokratike gjatë ditëve të fundit, që protestën do e kenë në dorë qytetarët, e kemi dëgjuar edhe më parë disa ditë për para 21 janarit 2011. A mos duhet të përgatitemi në datën 7 tetor, ndoshta për të njëjtat skena që pam në 21 janar 2011? Ardit, 21 janari u ndërtuar mbi një mashtrim, falsifikim dhe etje gjaksore për pushtet të Edi Ram dhe bandës së tij. Shtatë tetori është ditë për të hapur dyrët për shqiptarët për zgjedhje të lira dhe të ndershme. Pra, si të shef, 7 tetori është thirrur. Pasi është bërë qartë për çdo shqiptar se Edi Rama grabit mandatet dhe nuk respekton vullnetin e qytetarëve, po e kontrollon atë. Pasi është bërë qartë për çdo shqiptar se ky armik i votës lirë ka vendosur në arrest dhe ndjekje penale tre drejtuesit kryesor të partive opozitare i bindur se ndryshe nuk fiton zgjedhjet. Pasi është bërë qartë sa i ka rikthye si bastard i xhelatit Kristaq Rama burgosjet politike në Shqipëri. Pra, paralelizma është e para shkon drejt shkuarës, kjo e dyta shkon drejt ardhmes së Shqipërisë. Anesi Baramema e 2 CNN. Anesi Baramema. Ju thoni që protestat hënës, fjala do të jetë e qytetarëve. Po çfarë do të ishte sukses për Partinë Demokratike pjesëmarrja në këtë protest, mesazhet apo atë çfarë mund të ndodh pas proteste? Çfarë do të qenë ju sukses pas 7 tetorit? Do të jetë dita e kthesës madhe. Do të jetë rradha jon, rradha e qytetarëve. Betejë jon nuk ndalet gjerë me krimin e qeverisë teknike. Pra, qëllimet tona janë qëllimet në demokratike, në kuptimin që kërkojmë të hapim rrugën për një proces zgjedhor të lirë dhe të ndershëm, të cilin Edi Rama e ka shndruar në një farsë të vërtetë. Kërkojmë që Shqipëria të mos jetë më një narkoshtet, por një shtet ligjor, në të cilin ligjet dhe kushtetutat dhe drejtat e opozitës respektohen. Pra, ne kërkojmë gjëra themelore që i mungojnë sot shoqërisë shqiptare dhe popullit shqiptar. Zoti Berisha, isha me zyra e përsëri.
në mesazhet që janë dërguar qytetarëve për protestën e 7 tetorit, një nga pikat është edhe situata me strukturën e posaçme, pra që sipas Partisë Demokratike ka amnistuar politikanët e lartë të Partisë Socialiste, përfshirë kryeministin Rama dhe kryebashkiakun Erjon Veliaj. A mendoni ju që atë natë duhet të protestohet edhe përpara godinës së SPAK, pra do të ketë, nëse mund ta quajmë, grupe protestuesish edhe në SPAK? Faleminderit. Zoti Myzyri, për momentin skrapi i partisë është shëndruar në instrumentin më të shëmtuar të narkoshtetit shqiptar, të diktaturës bazuar, të edirams të bazuar në lidhjet me krimin, drogën dhe korupcionin. Është shëndruar në një organ të rrërë për shqiptartë që amniston krimet monstruoze elektorale, duke u bërë mburoj e shndrimit të procesit zgjedhor në farsë elektorale nga Edi Rama. Ka amnistuar aferat më madhore korruptive të shekullit, që mbajnë firmën e Edi Ramës. Ka amnistuar plaçkitjen dhe grabitjen më të madhe të shqiptarëve nga Edi Rama dhe anturazhi i tij, vëllau i tij, familja e tij, ministrat e tij. Ka një përshtypje dhe ka një realitet në rast në skrapit. Ka një përshtypje se arrestoj ministrat Edi Ramës dhe po lufton korupcionin. Unë, të dashur gazetar dhe gazetare, të dashur qytetar dhe qytetare, ju ftoj të hidhni me neveri poshtë propagandën dhe trillimet e saj mbi veprimtarinë e skapit. Në ç'kuptim? Së pari, skapi nuk ka arrestuar dhe nuk ka dënuar asë një njeri cili do qovë dhe qëfar do krimi që të këtë kryur, të cilin e ka marru në mbrojtje Edi Rama. Ju vetë dini se si u përzun me dru punojës të BKH-s kur guxuan të shkojnë në kryeministri për të kërkuar disa dokumenta. S'po të regoj në i gjithë të re. Pra, për skapi, ka amnistuar klanet droge dhe shtëpit në të rrezikshme të mafjes shqiptare, duke informuar për mandat arrestet që ato të largohen nga Shqipëria. Ka arkivuar në mënyrë më kriminale krimin monstruoz elektoral. Por tani, kthehem tek faktet. Kthehem tek faktet. Unë ju ftoj ju, të nderuar gazetare dhe gazetarë, të lexoni raportet e Departamentit Amerikan të Shtetit të viteve 2009-2013, 2012, dhe raportet
eskapit të partisë dhe prokurorisë përgjithshme të viteve 2022-2023 për të krahasuar veprimtaritë e tyre në luftën kundër korrupsionit. Çfarë do gjeni? Çfarë do gjeni? Do gjeni se ajo që quhet task force kundër korrupsionit në vitin 2008-2009 dhe po doni dhe në vazhdim, po marrë 2002 vite, ka dërgu, ose në ato 2 vite, janë dënuar nga gjykata për korupcion, pëse kjo është treguesi më i saktë, dënimi, 630 punojës të administratës, ndërta edhe kryetar të autoriteteve kontraktuese. Ma e një menë këte. Kurse në vitet 2022-2023, skrapi partis ka denuar gjithsejt për korupcion dhe krim të organizuar 190 qytetar kriminelë. Pra ka dënuar 3 herë më pak. Pra, vlerësimi i kësaj organizate kriminale që flenë mbi dosjet e krimit, që bën pazare dhe vjel rryshfete, vrasve, trafikantve, për të modifikuar dosjet, për të zhdukur provat, bilanci zyrtar është i pakrahasueshëm dramatik me atë që duhet të ishte. Edhe njëherë, për ju që jeni aty dhe për qytetarët që na ndjekin, sqaroj dy momente. Së pari, në vitet 2005, pas erdhën në pushtet deri në 2013, ministrat e kanë patur ndaluar me ligj. Jo që s'kan qenë kryetar të autoriteteve kontraktuese, por të ndaluar me ligj që të merren me prokurimet publike. Kjo sepse në ligjin e vendit ata merren me politikat e ministrisë. Pra, dhe kjo është pikrisht në këtë që ndonë fakti se në mira dosjet kontroluar nuk kanë gjetë një ministër dhe nuk do gjenjë që të kesh kell një regull në prokurimet publike. Së dyti, ne jemi njerëz me memorje të shkurtër, por juftoj i rikujtoj se në vitin 2010, në një akt që rezonoi në mbar botën, Tirana, Shqipëria, mori për shkak të aplikimit për herë të parë në botë të sistemit digital të prokurimeve çmimin e dy të organizatës Kombeve të Bashkuara për transparencën, sepse ai program ishte një surprizë botërore dhe banka botërore e studioj, analizoj, e shqyrtoj dhe certifikoj atë si një program valid për përdorim të gjërë nga cili do që donte. Shqipëria në rrafshin e penetrimit të internetit dhe përdorimit të teknologjisë digitale ishte në vitin 2005 nga vendet më të humbura të botës. Punoj shumë, por një nga gjërat më të para që bëri ishte prokurimi digital dhe për djenin tuaj. Gara nga 7000 pjesëmarrës që ishin para prokurimit digital u rrit në 58.000 pjesëmarrës. Pra,
Pra, ndonëse pati një luft me të gjitha reformat kundër korupcionit, përsëri task forca kundër korupcionit në ato vite denoj, gjykata dhe prokuria denuan tre herë më shumë se sa sot afërmendshi, i cili u bë kryetar me tre apartamente banimi me rrogën e tij. Dhe të tjerë që flenë aty mbi dosjet e krimit, majmen si shushunja, duke rjepur vrasi dhe trafikantët për pasurim në tyre. Por, e vërteta, sigurisht që gënjeshtra, mashtrimi dhe trillimi kanë shpejtësi më të madhe, përhapen më shumë. Aktualisht, dogma, mashtrimin se skapi është një histori suksesi, nuk është se së mbështetet, por po i del çdo ditë më shumë kallaj. Një dy javë më parë, një NGO, që unë s'kam asnjë lidhje me të, e cila bën analizën vjetore të reformës drejtësisë sorosiane, tregoj qartë se cilat janë rezultatet e skrapit Tedi Rams në luftën kundër korupcionit dhe krimit të organizuar. Tregoj qartë se kjo organizatë kriminale nuk guxonte të prekte dosjet që mbanin firmën e Tedi Rams. Faleminderit. Urdhoni. Zoti Berisha, një Osman Stafa për sëri, atyre, në që fse mund të shkur dy pyetje, si e shpjegoni ju sa ko folët për SPAK-un, Komisionin Gjafajt deri tani e kanë refuzuar, SPAK-u, gjykata kushtetuese, kur ju thoni që institucionet e drejtësisë janë të kapura nga Kryeministri Edi Rama, si ka mundësi që këto institucione e refuzoj një komision që është ngritur dhe është dhënë shumë rëndësi nga Kryeministri Edi Rama? Nuk them unë se skapi është i kapur. Që skapi është i kapur nga Edi Rama fakton një seri dosjesh me firmën e Edi Rams, djegës i Tiranës, 130 milion euro që se ekziston as nam as një shan dhe që ka firmën e paligjshme Tedi Rams për 8% bonus për një kompani që nuk ekzistonte, nuk ka as një qëndrim ndaj Ilir Beqes dhe Edi Rams për sterilizimin rreth 80 milion euro që rriti çmimin e sterilizimit të paketës kirurgjikale 83 herë, nuk ka asnjë qëndrim. Asnjë qëndrim për Ndri Kullnushin, bashkëshort e Kushuririt, Tedi Rams apo çfarë kate, e cila, të cilës ata që smarin do t'ilaqet për smundjet më të rrezikshme, Osman, i paguajnë për analiza që s'janë bërë kur për mbi gjysë milioni shqiptar. Për mbi gjysë milioni shqiptar. Nuk hapi çështje për Aman Josifin, që ka vjedhur 2 miliard euro qytetarëve perëndimorë në ombrellën e Olsi Ramës. Nuk jam unë. Po këto janë të vërteta dhe të garantoj që këto të vërteta kanë filluar të kundërmojnë tani edhe në kancelarit e mëdha prendimore. Po e vërteta dhe njëherë, nuk ka shpejtësinë e gënjeshtrës. Për sa u përket këtyre, këto janë të gjitha një përpjekje
për të reguë, janë një luft klanësh, me cilat duen të provojnë se janë të pavarur nga Edi Rama, po unë nuk marë për si për bazë këto. Nuk marë për bazë këto. Marë për bazë veprimet e tyre antikushtetuese, veprimet e tyre antiligjore, me cilat ato kanë damkosur përfundimisht sistemin e drejtësisë. Zoti Berisha, ditën e hënë një SMS kërcënues u bë publik nga kreu i grupit parlamentar të Partisë Demokratike, Gazmend Bari, se ka ardhur në telefonin e tij. Zoti Berisha, kush mendoni ju dhe a keni indicie se kush janë prapa këtij mesazhi për cilin Zoti Bardhi ka bërë kërkesë për hetim edhe në SPAK? As kush tjetër përveç fabrikës së trillimeve, fabrikës qeveritare të trillimeve, falsifikimeve, e cila fillon me skrapin e partisë dhe përfundon me Angela Gaçi, një zinxhir i tërë taulant balle me shok. Konkretisht duhet një hetim, po jashtë çdo dyshimi që është makineria e falsifikimit, e trillimit dhe shpifjeve që punon gjithë ditën nën kupolën qeveritare. Ajo ishte një akt i shëmtur, por që në sy të në pamje të parë, dukej se ishte një trillim banal, mjeran. Tani, si t'ja bëjmë, me qenë se dalin emrat e taulant balës, ku i kam ato dosjet, në dhjetra e dhjetra telefonata për afera kriminale nga më të rrezikshmet, dalin emrat për implikimet të ti në vrasje, dalin emrat e ti për nxitje. Imaginoti kur i del Nureddin Dumani Taos si dëshmitar, se nuk është ai që u ka kërkuar të ftifusin revolën në kash tek Manhasat për t'i arrestuar. Pra, Deledi Rama me tre telefonat koduar, një prej tyre të denoncuar publikisht, Deledi Rama në sallat e gjyqjeve të bandave në Belgji. Plaçka mafje. Dalin gjykatës, prokuror, etj. Pra, çfarë mund të thush? Kurse me qenë se këta Zoti Bardhi, po jo vetëm Zoti Bardhi, i disponon këto, ata i ka kapë të merri. Ndaj dhe donin tani të nëzirnin se qenë ka financuar, po që duke i shumë qartë, me 100.000 euro nga Vis Martini. Dhe u pa shumë qartë që ai ishte një fabrikim që mund të ketë filluar nga skapi i partisë gjerë tek zyrat e Edi Ramës. Het, unë nuk kam besim se do të gjendet, do zbardhet, por rëndësi ka që doli se ai nuk ka financuar kurrë thuja Gazmend Bardhin. E vërteta është që në qofë se ka një gjë të cilin drejtësia duhet ta sqarojë, zhdukjen e Vis Martinit të shoqëruar në takim në fundit me policinë e shtetit, të sqarojë se ka një lidhje kjo apo jo
Me zotim ne diram se ta dim targën. Dhe do e kesh personale. Ky është moment kyç që duhet hetuar. Mendoj unë. E fundit, Zoti Berisha, ditën e hënë ju do e ndiqni protestën nga shtëpia juaj duke qenë se jeni në arrest shtëpie. Në varësi edhe se si do të shkojë protesta, ka ndonjë mundësi që Zoti Berisha të ekzaltohet dhe të bashkohet protestuesve? Shpirti im, zemra ime, mendja ime, është me çdo protestues në Tiranë dhe kudo në Shqipëri. Të flasish tani, të krahasosh fiziken me idealen, me shpirtërorën, me zemrën, bie në një banalitet, vulgaritet. Kështu që unë do të jam i pranishëm edhe njëherë në krah të çdo protestuesi. Doktor Berisha, këto ishin pyetjet për sot, nëse keni diçka tjetër për të shtuar. Falënderoj shumë për interesin që treguat dhe një herë ftesa ime për të gjithë qytetarët shqiptar që besojnë se duhet votojnë si zotër të vullnetit tyre, të lirë, që besojnë se një vend me burgosje politike është një diktaturë, kësaj herë jo ideologjike, por droge, krimi dhe vjedhje, se proceset politike ndaj liderve politikë dhe qytetarëve nuk janë çështje të drejtësisë të tyre me drejtësinë e diktaturës, po janë çështje të tyre me diktatorin dhe të mbarë shoqërisë me diktatorin dhe instrumentat e tij. Është rradha jonë, është rradha jonë, ne do fitojmë. Faleminderit. Faleminderit që jemi në konferencën e radhës.